The problem is overwhelmingly a young male one. Problemi është massivisht I meshkujve të rinj. Kemi marrë overwhelming tek raporti tek niveli 3, tek kyçangvishtes I papërballueshme si situatë. Ndërsa overwhelmed, se si ndihesh ti, I am overwhelmed, jam I mbytur me punë. Vini re që shumë fjalë që kalojnë në ndaj folje janë vetëm për të shtuar theksin e tillë është kjo. Prandaj overwhelmingly young male one massivisht është përshtatje këtu, pa nuk ka të bëjë me atë që kemi marrë ne më përpara me jam I mbytur në punë e diçka tjetër. Nuk e përballoj dot. In London, 95% of those caught with a knife are male and 60% are under 25 years old. Në London, 95% e atyre që kapen me thik janë meshkuj dhe 60% janë nën 25 vjeç. In London this year, 15 people under the age of 25 have been stabbed to death, 10 of them teenagers. Në Londër këtë vit, 15 njerëz nën moshën 25 vjeç janë goditur me thik për vdekje, janë gjetur me thik për vdekje, have been stabbed, present perfect passive. 10 prej tyre adoleshent. Orlando, another Londoner, is 18 and knows 2 people in jail for knife crime offences. He thinks the root problem is far deeper. Orlando, një tjetër londinez, është 18 vjeç dhe njeh 2 njerëz në burg për krime me thik, offenses shkelje ligjore, e kemi thënë në zyrtare. Ai mendon se rrënjët e problemit janë shumë më të thella, far deeper. Kemi thënë që përpara një mbiemri në shkallën krahasore, far është për të shtuar theksin shumë përshtatje në shqip. No one is born with a knife, but what people are also not born with is purpose. People where we live, we ain't got a purpose, he says. Askush nuk ka lindur me thik, por ajo çka njerëzit ose not born, ajo çka njerëzit që pra ato çka me të cilën njerëzit nuk kanë lindur është edhe qëllimi që kanë në jetë. Njerëzit ku ne jetojmë nuk kanë asnjë lloj qëllimi në jetë, thot ai. Ain't, e kemi thënë vetëm një herë tek kyçi anglishtes, për vetë faktin, pra kur bëhet fjalë për gjuhë rrugësh, ain't është shumë e zakonshme, por jo vetëm. Një pjesë shumë e madhe e popullsisë, nuk e di çfarë përqind mund të vendosë ndonjë ndoshta edhe 60%, pa diku më tepër se 50%, e përdor ain't, është paka shumë konsiderohet si pak standarde, pavarësisht se është shumë popullore, sepse është shkurtimi I am not, is not, are not, have not dhe has not. Gramatikisht konsiderohet totalisht gabim, por që do dëgjohet gjithandej. Në gjuhë zyrtare dhe sigurisht ata që kanë përprovimin e Jeltësit apo të Eflit në mënyrë absolute në të folur do mundoni që ta shmangni. We don't know our worth. Nuk e dim se sa vlem, to know your worth. Tekisha, who is 15, agrees. She says boys try to pretend they're tough. Tekisha, që është 15 vjeçe, është dakord. Ajo thotë se djemt përpiqen që të duken, të pretendojnë se janë të fort, të dashpër. When you're consistently shown one image, you're going to start to conform to that image, she says. Kur në mënyrë të vazhdueshme ty të tregohet një imazh, atëherë ti do fillosh që ti përshtatesh, të përputhesh me atë imazh, thot ajo. A lot of young people living in this part of London are conforming to this roadman persona, and I know a lot of people who think that because of where they live, they have to act in a certain way and carry themselves a certain way. Shumë njerëz, shumë të rinj që jetojnë në këtë zonë të Londrës, I përshtaten ose përputhen conforming me këtë njeriu në rrugës, me këtë karakterin e njeriu të rrugës, persona, me këtë personalitet të njeriu të rrugës. Dhe unë njoh shumë njerëz që mendojnë se për shkak se aty ku jetojnë, atyre u duhet të sillen në një mënyrë të caktuar, certain, dhe të veprojnë, carry themselves në mënyrë të caktuar, pra carry themselves a certain way, të veprojnë në mënyrë të caktuar është pak a shumë thelbi.